Shqipëria nuk arrin të ndalë serinë e humbjeve, as ndaj një ekipi gjysmë profesionist siç është ai i Luksemburgut, ku qezinte De Biazit umposhtën në rezultatin 2-1 në një takim ku nuk duhej humbur dhe pse ishte një miqësore. Pjesa e parë u mbyll pa gola, ndonse Lenjani dy herë dhe Roshi shpërdoruan mundësi të shkëlqyera shënimi, ndërsa portieri vendas priti një goditje mjeshtrore të kaçës. Pjesa e dytë u duk se do të fliste për tanët, pasi ku qezinjt hidhen në sulm dhe gjejnë avantazhin me anë të Odis e Roshit. Por në minutat në vijim, futbollistët shqiptar luajnë dobët dhe nënvlerësojnë vendasit, të cilët marrin në kontroll lojën dhe arrin të shënojnë dy herë, duke përmbysur rezultatin. Në minutat në vijim, sulmet e Shqipërisë janë shumë të vakta për të sjellë barazimin dhe gjithçka përfundon në rezultatin 2-1 për Luksemburgun. Kështu, Shqipëria vazhdon të humbas rregullisht që nga ndeshja me Spanjën në tetor të vitit të kaluar. Një situatë e tillë me 5 humbje radhazi nuk ndodhte prej 14 vitesh tek përfaqësuesja jonë, dhe fatkeqësisht kjo disfat vjen vetëm një javë përpara ndeshjes decisive për eliminatorët e botrorit, atë ndaj Izraelit që do të zhvillohet në Tel Aviv.